Përshëndetje dhe mirë se vini në këtë tutorial të dytë ku ne do të shikojmë se si të instalojmë PostgreSin në Linux dhe më konkretisht do shikojmë se si ta instalojmë këtë në Ubuntu based distribution ose ndryshe në një version të Linuxit I cili bazohet mbi Ubuntu. Në këtë rast sistemi I operimit që kemi përdorur quhet Ubuntu, por këto komanda do të vlejnë për të gjitha distributions ose sistemet Linux të cilat bazohen mbi Ubuntu. Për të instaluar Postgres kemi dy mënyra, ose mund të përdorim paketen Postgres e cila vjen me versionin e Ubuntus, ose mund të përdorim direkt faqen e Postgresit për të marrë të gjitha komandat e nevojshme. Pra kemi dy mënyra. Fillimisht, para se të vazhdojmë instalimin, bëjmë update sistemin, pra le të shohim mos kemi ndonjë update dhe themi sudo apt update. Kjo është komanda për të vendosur për të bërë update sistemin. Vendosim passwordin dhe presim derisa të bëhet update. Kemi disa gjëra për të bërë upgrade dhe në këtë rast themi sudo apt upgrade. Vendosim y pra për yes dhe presim derisa sistemi jon të bëhet upgrade para se të vazhdojmë me instalimin e Postgresit. Pra këto komandat mund t'i ekzekutoni në një program terminal që vjen me sistemin e operimit. Le të pastrojmë terminalin dhe të kërkojmë në Google se si ta instalojmë dhe themi install ose më mirë themi Postgres download Ubuntu dhe po të shkojmë tek linku I parë, hapim këtë link dhe këtu na jepen disa informacione se si ne mund ta instalojmë këtë në versionet e ndryshme të Ubuntus, por ajo çfarë na duhet është apt repository ose vendodhja se ku ndodhen paketat e Postgresit për të instaluar dhe skriptet përkatëse. Skriptet përkatëse ndodhen këtu, pra kjo është lista e skripteve. Të gjitha gjërat që janë me këtë shenjë këtu përpara duhet t'i injorojmë sepse janë thjesht komente dhe marrim pjesën tjetër. Mund ta bëjmë copy të gjithë pjesën e skripteve, por unë për sqarim po I marr një nga një, pra marr rrjeshtin e parë, e vendosi në terminal. Në terminal mund ta vendosni ose duke bërë right click paste, ose mund të vendosni dhe të klikoni butonin Ctrl Shift V. Pra Ctrl Shift V bën paste. Në rastin ton kur kemi bërë paste komandën është ekzekutuar dhe tashmë marrim komandën tjetër të rradhës. E kopjojmë dhe këta e hedhim në terminal duke përdorur të njëjtën mënyrë dhe klikojmë butonin Enter në këtë rast. Presim një moment. Ekzekutojmë komandën e rradhës për të parë nëse ka ndonjë update. Në rastin tonë nuk do kemi update sepse ne sapo e shikuam. Dhe në fund do të marrim komandën në rrjeshtin e fundit. Në qoftë se bëjmë paste, vendosim Enter. Le të presim për një moment. Do shikojmë që paketat fillojnë dhe instalohen. Në këtë rast paketat janë instaluar dhe për të parë statusin e instalimit ose për të parë nëse Postgresi është instaluar, ne mund të përdorim një komand si me poshtë, themi sudo system-ctl ose system control dhe themi status për të parë statusin e Postgresit, PostgreSQl, vendosim Enter dhe po ta shikoni statusi është aktiv, pra do të thotë që është ekzekutuar komanda në rregull dhe instalimi ka përfunduar me sukses. Le të pastrojmë edhe një herë terminalin dhe tani procesi I instalimit ka përfunduar dhe është mjaft I thjeshtë, mjafton të ekzekutojmë 2-3 komanda dhe kjo është e gjitha. Mirë po, nuk kemi përcaktuar se cili është passwordi I userit Postgres për këtë server.
Dhe një gjë e tillë ne mund ta bëjmë përsëri duke ekzekutuar disa komanda në terminal. Dhe komanda që do të ekzekutojmë tani është sudo u postgres PostgreSQl. Pra me pak fjali kemi thënë që në një farë mënyrë të logohemi në Postgres duke përdoruesin Postgres. Dhe tashmë siç e shikoni dhe shkrimi në rrjeshtin e parë ndryshon, që tregon se ne jemi loguar në Postgres, mirë po duam që të ndryshojmë passwordin në mënyrë që këtë password më vonë ta përdorim në programet e tjera. Për ta bërë një gjë të tillë themi password Postgres dhe këtu vendosim passwordin. Në rastin tonë themi 1 2 3 4. Pra vendosim 2 herë dhe tashmë përdoruesi Postgres ka passwordin 1 2 3 4. Ajo çfarë ngelet për të bërë është instalimi i të njëjtit program që na ndihmon të ndërlidhemi ose të bëjmë veprime me Postgresin. Pra ky është programi dbeaver. Dhe për ta instaluar këtë, fillimisht hapim storin ose software program. Ka disa mënyra se si ne mund ta instalojmë në fakt këtë program, por duke qenë që e kemi gjatë në store, e instalojmë nga stori sepse është mënyra më e thjeshtë. Pra kërkojmë me emrin e programit dhe do shikojmë këtë opsionin e parë, klikojmë install, vendosim passwordin e userit të sistemit dhe vendosim install, le të presim derisa të instalohet. Tani siç e shikoni programi është instaluar dhe le ta hapim këtë program duke klikuar butonin launch. Le të presim për një moment. Programi siç e shikoni është hapur, klikojmë butonin no sepse nuk duam për momentin të krijojmë një databazë. Selektojmë përsëri Postgresin si në tutorialin e shkuar, klikojmë next. Duhet të shkarkojmë driverat përkatës për të lidhur me Postgresin, klikojmë butonin download. E njëjta gjë, fusim kredencialet, vendosim passwordin që kemi krijuar në terminal. Lëm portën 5432 e cila është porta e parapërcaktuar. Edhe këtu tashmë klikojmë butonin test connection. Dhe do shikoni që thot connected, pra do të thot që Postgresi është instaluar me sukses dhe ne jemi në gjendje të lidhemi me të. Madje po të shkojmë tek tabi 2, mund të klikojmë butonin show all databases, klikojmë butonin finish. Dhe e njëjta gjë si në Windows do shikoni këtë entitetin në anën e majt që ka një database të quajtur Postgres që ka skemat e tjerë brenda tij. Pra kjo është e gjitha se si ne mund të instalojmë Postgresin në Ubuntu. Kjo është e gjitha çfarë kemi përgatitur në këtë tutorial. Bashkë mirupafshim në tutorialin e radhës.